Profesor Fatmiri, me faktin e gjithë kësaj eksperiencë, kemi shpuar aq, kemi shpuar kaq, po duam t'i themi publikut që këtë punë mund ta bëndin shqiptarët, mund ta bënte qeveria shqiptare, të kishte më pak kosto, të kishte të njëjtën urgjencë, dhe mos të kishte, po themi, diskordanca urgjence, shelli ka kohë të presi, ne s'kemi kohë të presi, dhe t'esim në një drejtim, mund të bëj kështu, mendon? Nuk duhet nxitohemi. Kam mendimin tim, e kupton? Unë mendimin tuaj dua të di. Mendimi im është ky, që ne kemi pasur dy institute me nivel, domethënë, eksperiencë jashtëzakonisht larg se ata kanë zbuluar në burimet. Kemi çfarë pusë sa 7 milion metër linear, kemi çfarë pusë me thellësi deri maksimale 6.7 km, edhe shumë pusë 5000 metër, shumë pusë 4000 metër, 3000 metër. Po ne ato institute sot nuk kemi. Po se kemi këto kushte që është qeveria shqiptare, çfarë duhet bëj? Të vajtoj për institutet apo të marrë një të bëj një vendim dhe të zgjidhi si do shfrytëzoj shpiragun? Kur institutet si kemi? Po si ke, ku që prishje, e kupton. Po, okej, ajo është çështje tjetër. Do të thonë është komplet të kërkosh në drejtim tjetër. Po, është tjetër problem. Po sa të gjejmë kush i prishi? Po kush i prishi? Siç është historia e Shqipërisë. Po ja thuvin gjitha këto tani. Nuk pas kemi dhe kaq urgjencë, si urgjenca. Që ne do blejmë eksperiencën nga të tjerët për naftën, e kupton? Po e blejmë. Po ikin njerëz që e kupton, e do ta blesh. Ai ka kosën e tij, ka çmimin e tij, etj. Në këto kushte që është qeveria shqiptare, sistemi në Shqipëri. Eksperienca specialistët mund ta bënim ne shpiragun vet sot? Tash kushtet krijohen sipas nevojës. Po të doj qeveria shqiptare, sa e mund gjallë, e kupton unë, gjithë inxhinierët e rinj edhe këta e kupton, për çfarë them unë tash për 2 muaj unë i bëj in gamba, ku i thonë, e kupton, në pikpamjen, do të thonë i vënë në punë. Po i vënë në punë, e kupton, të lumtë. Apo jo, sepse e kam të qartë problemin. Apo jo. Çështja është që ata të punojnë, të ndjekin proceset, përgjithësimet i bëjnë njerëzit me eksperiencë, edhe kështu ne kemi këtë eksperiencë, eksperiencë kemi sa s'ka ku dhe i mene tani. E pse mos ta bëjmë? Tashi unë shtoj pyetjen, shteti shqiptar s'pas ka 7 miliardë domethënë dollar që ta vënë në punë se ka i thot ai shelli, apo jo? 7 miliardë dollar s'ka shteti shqiptar 7 miliardë dollar? 7 miliardë dollar ne ritan për të arritur të bëhet Vetëm për kalu kjo faza e investimit. Po sa do fitojë shteti shqiptar sinqerisht? Është një herë gjysmë buxheti i shtetit për një vit. Duhet është një vendim që duhet të marrë. Pamje merr nga pikpamja për të sqaruar këtë.